Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Luiz dhe Kiara Tito, pak muaj më parë, janë bërë prindër të një vajze, të cilën e quajtën Luna Marie Eli. Çifti po e shihen çdo ditë të saj, duke u kujdesur pafund për të. Teksa ata janë në pushime në Turqi, Kiara ka publikuar një video të së bijës, teksa po bus qeshte. Qa ka muna këtu, ishte shprehja moderatorja në publikimin e videos, ku shikohet Luna e vogël, teksa po vishet nga mami, Kiara. Nga ana tjetër, Kiara Tito ka postuar disa fotografie kuruar deri në detaje, ajo me një fustan të bardhë, morë i gjithë vëmendjen. Në sy bien dhe superlinja trupore që riktheu pak muaj pas lindjes. Nga ana tjetër, ju kujtojmë se Luiz Eli ka qenë mjaft aktiv këtë sezon veror me disa projekte të reja.